Derisa kryefjala e zhvillimeve në vend së fundmi ka qenë buxheti 2025-s, i pari financave Hekuran Murati ka ngritur një sër akuzash ndaj qeverisjeve të kaluara po për buxhet. Murati përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka thënë se të paktën 1.4 miliard euro janë vjedhur buxhetit duke mos inkasuar taksat për mallin që është futur në Kosovë si kontraband. E me këtë rast ai ka publikuar edhe një grafikon të importit të deklaruar që ka hyrë në Kosovë, teksa ka aguzuar ish-qeverisjet për mos luftim të kontrabandës. Nëse ky mall nuk do të lejohej si kontraband, por do të deklarohej i tërë siç bëhet tani, vetëm të veshëm mbledhur do të arrinte në 1.4 miliard euro. E mos të flasim për tarifa doganore dhe akcizën, që më shumë gjasë një pjesë e madhe këtij malli mund të ketë qenë mall akcizor. Kjo njëkohësisht e demanton edhe pretendimin e opozitës që shpesh e dëgjojmë se gjoja në qeverinë Kurti është rritur importi. Grafikoni paraqitur me poshtë e vërteton që në fakt importi nuk ka qenë i ulët as në të kaluarën, por kontrabanda ka qenë e lartë dhe prandaj regjistrimi zyrtar e qetë që ka pasur me pak import për ato vite. Mirë po i shpejt ishte reagimi ish ministrës së financave deputetës së LDK-s Hykmete Bajrami. Bajrami tha se po manipulohet me shifra teksa akuzoi ministrin Murati se inflacionin po e paraqet si luftë kundër kontrabandës. Hekuran, në vitin 2015 nuk ka pas inflacion dhe ka pas deflacion për minus 0.54%. Ndërsa inflacioni në vitin 2022 ka qenë 11.6%. Në fund, përballë supozimeve dhe manipulimeve të Hekuranit, ka një të vërtet. Ajo e vërtet, burimin e ka në Agjencinë Statistikave të Kosovës. Me vlera absolute, kur Hekurani ka shku në zyre deficit tregtar, ka qenë 2.8 miliard euro. Sot, deficit tregtar është mbi 5 miliard euro. Ditë më parë, ministri Murati i reagoi opozitës edhe sa i përket rritjes së pagave, teksa tha se në 2017-ën pagat për kabinetin qeveritar ishin rritur për 100%, ndërsa një vit më pas për shërbyesit publik ishin rritur për 4%.